Giuliano Scuca rikthehet në vendlindjen e tij në qytetin ku hodhi hapat e parë si lojtar drejt Majave. Ju përshëndes gjithve, miqtë të Oversport, me këto pamje të drejtë për drejta nga stadiumi Korabi i Peshkopisë, aty ku do duhet ndeshja e vlefshme për fazën e 1/8 të Kupës së Shqipërisë mes Korabit dhe Partizanit. Në dritë myrtja starton këtu kjo sfidë. Skuka, e udhëheq përpara, është 1-1 me Lilajn. Ndes motoro Giuliano Scuca mundoj të futet brenda zonës Elçon akoma para. Scuca pasimi i ti. Të gjithë shtatë lartët janë tek zona. Telushi krosimi i ti. Topi që mbetet aty rrezikshëm largohet pastaj. Avancon përpara Partizani. Çojmë goditjen, shtylla. I mohon golin Valentino Murataj. Topi gjatë. Shohim, kontrollohet mjaft mirë goditja jashtë. Çfarë mundësie ardhet edhe njëherë tjetër për Partizanin. Ka përballë Lilën, Scuca kërkon holtin thellësi pranë autogolit. Pritje fantastike e Qyranit. Mban portën pa prekur. Lilaj përpaksa nuk e çoi në rjet. Lala largon tani. Megjithatë Scuca kërkon përfitoi Scuca! Giuliano Scuca shënon por nuk feston për nder të ish skuadrës ti. 1-0. Minuta e 38 e sfidës zhbllokohet nga ai njeri që më shumë pritej në këtë qytet, Giuliano Scuca. Shihen edhe njëherë aksionin. Lala nuk e largoj do si që duhet. Scuca përfitoj nga ulja jo e mire topit, pastaj e qoj në cepin e portës. Topi që përplaset, Giuliano Scuca e merr mjaft mirë. 1-1 me Lilën, kapitenin e skuadrës. Scuca, finde e tij, e nxjerr me të djathën. Scuca e mban më shumë sa duhet, ndoshta mund provon goditje. Scuca, topi që devijohet. Goditje nga këndi për Partizanin. Shohim Partizanin. Scuca avancon më para, futet në zonë. Scuca, porta bosh. Scuca, 0-2. Sërish Giuliano Scuca ngret duart lart, kërkon falje për tifozët e Korabit, por lumturon shumë ata të Partizanit. 0-2 në minutën e 53 të sfidës. Realizon sërish sulmuesi. Pas një pasimi të mirë në thellësi, avancoi përpara. Kasalla, e nxjerr me djathën Kasalla, krosimi, Keko e ul mirë, Keko, Beshiraj, me finde goditja, shko në rjetë Mario Beshiraj, 1-2, riabe sfida, rikëthimi më i mirë se kur në futbol për Mario Beshiraj, pas ati dëmtimi, rigjen golin, rikëthen entuziasmi në kampin e Korabit. Largohet topi, Murataj, mund provoj goditjen, Murataj! Arritur ta ndalë portieri, Cara, Cara dhe njerë portieri, bën mrekulli në dy momente, por sulmon dhe njerë Partizani, Tedi Cara kërkon topin e gjatani. Çfarë mundësie për të dhënë një goditje kësaj ndeshje. Murataj me impret vërtet nga larkë, duke përfituar dhe nga terreni, pastaj Tedi Cara nuk arriti dot. Edhe njerë Cara, Hoti, e nxjerë mjaft mirë nga jo zonë. Valentino Murataj, provon goditjen Murataj, qëndrore, rrezikshëm. Largohet në momentin e parë, pastaj Zekolli me të majtën nuk arrin dot të shënjestroj portën. Pesëmdhjetë minuta nga fundi. Minuta 80. Cara, goditja me jeshme në portë, Qyrani, ka rritur ta largoj, Murataj! Valentino Murataj, 1-3, arin të shënoj Partizani pas kësaj goditje dënimi në minutën e 80. 1-3, por nuk ka më kohë, përfundon këtu, fiton Partizani 1-3 duke hedhur një hap të sigurt drejt kualifikimit në çere finalet e Kupës së Shqipërisë.
Jam me trajnerin Kumbarçe, i cili bërë një ndeshje relativisht mirë skuadra e tij përballë ekipit kryesues të superiores. Nuk e di, a shërbente më shumë edhe si një test kjo për të parë nëse Korabi do të luftojë deri në fund për të gjetur në elitë, edhe sa shanse keni në ndeshjen tjetër. Ne këtë ndeshjen e kupës e vlerësuam pasi e morëm edhe si test provë generale para kampionatit. Dhe ishte më tepër për të parë kontingentin e lojtarëve të cilët do të bëjnë edhe zëvendësimet e mundshme të lojtarëve që kemi me dëmtime të dënuar. Dhe bëm provën duke aktivizuar çuat e ri, të cilët do jenë si alternativë e parë për të plotësuar këtë kontingent lojtarësh të dënuar dhe të dëmtuar. Studio. Nësa i përket Partizanit, ne e dinim forcën e Partizanit, një ekip që udhëheq kampionatin e superiores, dhe ne u munduam që t'i përgjigjemi sa më mirë që t'ishte e mundur. Tereni nuk ne e krijoi këtë mundësi, pasi ishte teren shumë i rënduar, shiu ka qenë i pranishëm gjatë gjithë ndeshjes, dhe ne e vështisoj shumë, ndo ishte ndeshje akoma dhe me bukur që s'ishte teren më i përshtatshëm. Çfarë përgjigje që mori nga kjo ndeshje, nga lojtarët që kishin më pak minuta, edhe në qofë se kanë edhur një hapë sigur drejt kualifikimit? Ja, sigurament e o pasu pozitivo, me ovin të 3-1 u forikazën, poj. Sigurisht, pa, që për mua është një hapë shumë pozitiv, pasi kemi arritur një rezultat 3-1 jashtë shtëpie. Per il resto, abbiamo fatto una partita che noi non siamo capaci di fare, quindi bene. Aver vinto in una situazione così è buona. Nësa për pjesën tjetër kemi bërë një ndeshje mjaft mirë, thot, dhe mendoj pra kemi zhvilluar një 90 minuta shumë të mirë dhe për sa i përket pjesës tjetër, pra gjërave të tjera, mendoj që janë për mua janë pozitive.